Pushimeve të verës po vjen fundi, ndërsa shkollat po përgatiten për fillimin e vitit të ri mësimor. Të premte në 25 gushtit nis shpërndarja e librave për nxënësit e arsimit 9-vjeçar dhe të mesëm. Shitja e teksteve do të bëhet si edhe vite më parë, pranë librarive të shkollave. Specialistë në Ministrinë e Arsimit deklarojnë se shpërndarja do të vijojë deri në 10 shtator, ndërsa nuk do të ketë rritje të çmimit. Në komunikim dhe bashkëpunim me këto njësi të shpërndarjes, është vendosur që në të gjitha mundësit, kur ato e kanë të nevojshme, të mund të përdorin dhe hapësira të vetë institucionit shkollor, me qëllim lehtësimin e këtij procesi për nxënësit edhe për prindërit. Afatet kohore, shpërndarja fillon me datën 25 gusht dhe zgjat deri me datën 10 shtator, pra një ditë para se fillon shkolla, çka do të thotë që është një interval kohor i mjaftueshëm për prindrit për të bërë vetë organizimin e tyre dhe për të paraqitur pranë këtyre pikave, në kuptimin që mos të përballen me radhë. Tekstet do të jenë falas për familjet në nevojë dhe ato me status të veçantë, edhe prindrit që kanë 3 fëmijë në shkollë, për më të voglin, tekstet i marrin falas. Janë disa kategori të cilat përfitojnë. Kujtojmë këtu shtresat në nevojë, fëmijët e policëve të rënë në detyrë, fëmijët që gëzojnë statusin e jetimit. Janë disa kategori të cilat janë parashikuar për të përfituar mbulimin nga buxheti i shtetit të fondit për tekstin shkollor. Pas një periudhe të gjatë pushimesh, viti i ri shkollor nis të hënën e 11 shtatorit.